Ditën e tretë të karavanit mjedisor të rinjt vullnetar pranë shoqatës Hungruaja, me parulla ndërduar, udhëtuan drejt linit në sloganin qytet i pastër, qytet i pasur, duke ftuar komunitetin për të reduktuar mbetjet, për të përdorur sa më pak produkte plastike, qese, shishe, gota, pjata plastike e të tjerë. Të rinjt takuan njerëz nga komuniteti, shpërndan materiale sensibilizuese dhe biseduan së bashku për të ripërdorur apo ricikluar mbetjet organike dhe sendet e ndryshme në mënyrë që të hedhin sa më pak mbetje në kontener. Karavani filloi ditën e festës së verës, shkoi përgjatë bregut të liçenit në Tushemish dhe Drilon dhe përfundoi sot me udhëtimin në Linë. Kjo iniciativë mbështetet nga UNESCO dhe realizohet nga shoqata Hungruaja, e cila jufton të kontribuojmë të gjithë së bashku që mbetjet i kthejmë në të mira materiale për një pogradesë të pastër dhe të pasur njëkohësisht. Redukto, ripërdor, riciklo. Mbronim mjedisin, së bashku të mbrojmë kulturën dhe natyrën tonë. Mendo sot për një të nesërme më të mirë. Komposto mbetjet organike, përfito plehun për kopshtin tanë. Riciklo letrën, fitoni tulla për ngrohje. Sa më pak plastik. Ajër i pastër për një jetë të gjatë. Dheko veshë, ndihmo njërës në nevojë, mbron mjedisin. Mbroni tokën, ajo u përket të gjithëve. Mos refuzo, riciklo, rishimi fillon nga ne. Reduktor, ripërdor.